Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Surpriza që ndryshoi jetën e këtij banori, ja çfarë pritet të ndodhë sonte në spektakël. Sonte pritet një prime i mbushur me dinamika të forta, me surpriza dhe diskutime shumë të zjarrta. Na ndajnë vetëm 20 ditë nga finalja e madhe dhe sonte njërin nga banorët e pret një surprizë shumë emocionuese ku do t'i ndryshojë komplet jetën. Gjithashtu do të zgjidhet edhe finalisti i parë me një mekanizëm ndryshe nga herët e tjera. Edhe pse po i vjen fundi këtij edicioni, debatet nuk kanë munguar në asnjë çast.